Kristel Karagjozi ka filluar të studiojë në piano që në moshën 7 vjeçare në shkollën artistike Jan Kukuzeli të qytetit të saj të lindjes Durrësit. Ndërkohë fal talentit të saj natyror dhe punës këmbëngulëse studimore, ajo ka marrë pjesë në shumë kompeticione në Shqipëri, duke korrur trofe të shumtë. Ajo ka fituar çmimet e para dhe absolute në festivale si Epta Albania, Pianist i Ri, Ars Kosova, Tirana Talent, Pjetër Gaci e tjerë. Ajo ka marrë pjesë në evente jashtë vendit si në Barleta, Kozenca, Osimo e tjerë. Vetëm pak ditë më parë ajo i ka shtuar një tjetër çmim virtuozitetit me të cilit luan në piano. Në festivalin Pianist i Ri i zhvilluar në Prishtinë, Kristel fitoi vendin e parë, ndërkohë që mori edhe çmimin e madh nga festivali ndërkombëtar i muzikantëve të rinj. Pikërisht falti çmimi, ajo do të performojë me 31 mars të vitit të ardhshëm në një koncert me Filharmoninë e Kosovës. Asaj u dha gjithashtu një çmim tjetër për një performancë që do të zhvillojë në Amarante të Portugalisë, gjatë koncertit të pianistit të shuar portugez Vasco Dante Roca, i cili ishte dhe kryetari i jurisë të festivalit Pianist i Ri. Këtij aktiviteti dhe suksesit të pianistës së re Dursake i dha një hapësirë të gjerë edhe mjaft prej televizioneve të Kosovës. Lidhur me rrugëtimin e saj të suksesshëm artistik, Kristel në intervistën e saj ekskluzive për televizionin Adrianet thot: Kristel, sa kohë keni që merreni me muzikë? Un kam 6 vite që merrem me muzikë, kam filluar piano në klasën e parë, 7 vjet. Cilat janë ato pikat kulmore që ke arritur gjatë kësaj periudhe? Në çfarë vendimtarisht ndërkombëtare ke marrë pjesë dhe çfarë vendesh keni zënë? Un kam marrë pjesë në shumë vende, brenda Shqipërisë dhe jashtë Shqipërisë. Kam marrë pjesë tek EPTA, kam zënë çmime të para gjithmonë, kam marrë pjesë tek Pianist i Ri, kam marrë çmim absolut. Gjithashtu këtë vit te Pianist i Ri kam marrë edhe shumë çmime speciale. Këtë vit mora çmimin e madh të Pianistit të Ri, që më jep mundësinë të performoj me orkestrën e Prishtinës dhe mora edhe një çmim tjetër special. Recital në Portugali, në Amarante, që u dhanë nga pianisti Vasco Dantas. Me gjithë këto sukseset e shumëta që janë drejt tashmë piketat të forta në rrugëtimin në një karriere të sukseshme në perspektivë, Kristeli punon çdo ditë me orë të tëra plot vullnet në piano, duke ecur me kurajo në labirintet e veprave të sukseshme të kompozitorëve të shuar. Këtë do të falenderojnit për këtë rrugëtim tuaj në muzikë? Në radhë të parë, unë falenderoj familjen time, që më kanë mbështetur gjithmonë, dhe falenderoj mësuese Katerina Kumen, që ka qenë e para që ka vënë dorën time në piano, dhe unë studioj me të.